nuk shih asgjë tek vetja prej artiste, domethënë në ato karakteristikat e jashme që mund të jenë. Këtë tërheqja unë kam pas vazhdimisht si natyrë. Më ka pëlqyer ta bëj me gjithë shpirt, me gjithë emocionat që kam bërë në skenë dhe pastaj kam pas dëshirë të largohem dhe të rrit me njerëzit më të thjeshtë. Kam lindur në Pogradec, në një familje shumë thjeshtë në dukje. Atë që dhuron ai qytet, rrallë mund ta gjesh në një qytet tjetër. Një jetë që po ta përshkruaj tash, gjithkusht do ta kishte zilit, kishte një fëmijëri të tillë. Me dy prindër, gjithkusht thotë që ishin të mrekullueshëm, një nën shumë të urtë, shumë të bukur. Një baba shumë punëtor dhe shumë të drejtë dhe shumë kërkues ndaj fëmijëve të vet. Unë linda e treta nga fëmijët pas dy vëllezërve. Pas me janë dhe dy vëllezër të tjerë. Nga ana e mamit kanë pas një gen, si mund të thuash për artin, në 1924-25, ka qenë ajo që ka drejtuar një ceremoni në atë stadium të vogël për festën e pavarësisë të Shqipërisë. Një daj ka qenë aktor. Unë kam gjenë një fëmijë shumë i shkathët. Kjo karakteristike fëmijërisë më ka ndjekur, do më thonë, deri vonë që të shohë vetëm për para, të jem natyrë shumë kurajoze, të mos kem frikë nga gjërat, të dua të provoj, do më thonë, gjërat të reja. Ato shkëndijat e para për të marrë me artë, në që ose do të quanëm në këtë vënd vogël, kanë qenë në Kopërsht me ato aktivizimet e vogla. Pastaj me këto koncertet jepeshin për konferencat e partisë që ishin për shëndetjet. Pastaj aktivizimin e parë e kam marrë në gjimnaz, me një mësuese nga Shkodra, që ajo bëri shumë për rinin që ta donin artin skenik dhe letërsin në mënyrë të veçantë, Ana Jovani. Ne kemi vënë atje Norën e Andres Kanjetit, ku kam luajt Norën. Kam marrë pjesë në konkurs poezie, kur kam qenë në gjimnaz. Kam marrë pjesë me gjimnazin përsëri në një konkurs të çfaqeve të gjimnazit në Elbasan, ku rrjedha ime ndryshoi krejt. Në fakt, unë nuk e kam menduar asnjëherë që të jem aktore do të jetë profesioni im. Unë jam marrë edhe me sportin, kam qenë një vit me volejbolin dhe 4 vjet me basketbolin. Tylli Kuq në ato vite ka qenë gjithmonë pretendente për kampion. Kam qenë një sportiste shumë aktive, shumë luftarake, por asa jo nuk ishte në mendimin që mund të isha një sportiste e mirë. Ta them, kam qenë dhe nxënëse shumë e mirë. Dhe kisha të drejtë të ndërroja se çfarë do të bëhesha në jetë. Kam pas shumë pasion ndërtimin dhe ndërroja të bëhesha vetëm inxhiniere ndërtimi. Por, ndodhë që dhe thjesht një natë të ndryshoj jetën tënde komplet. Në konkursin që bëm si gjimnazist në Elbasan, unë atje isha drejtuese e programit, kisha poezinë, edhe valtare, dhe qëllon ja rastësia që atë natë në çfaqen tonë të ishte Ministri Kulturës, Matho Bala, për të parë çfaqen. Naturisht, unë kam qenë atyre lirë në skenë, nuk e kam njohë, do të thënë, kontrakcionin dhe emocionin. Ati duke t'i bëri përshtypje, ka qenë një kohë kur ministrat mereshin me detajet vogla që mos ju shpëton të ndojnë talent në përrethen. Dhe mas çfaqes, më thonë mua të kërkojnë. Mos harrojmë, ishte 74, fill pas një plenumi shumë të rëndësishëm, ku gjithçka shifej me, thësha ku e te prova, çfarë bëra. Ti thot, ishe shumë mirë sot, ha, një çlirim i parë. Po thot, për çfarë kënë dëshirë të vazhdosh? Unë e sigur, t'i nxinëri ndërtimi. Kjo është ëndra ime. Po tha, ka dhe të tjerë që të drejtojnë, tha. Do të konkuroshta për aktore. Mund në bësh dhe ndonjë gjitha që të bësh si kur të konkuroshta. Ti konkursin e more sot, tha. Kam qarë dhe gjithë thanë kjo një gabim ka bërë, tash i do përjashtohet nga... Babajnë e kam pas në spital, së mu është shumë keqë. Shkon kryetari komitetit që ti thoshte që vajza jote do të shkojë në Tiranë, ai me atë qetësinë vet dhe mençurinë vet praktike që karakterizonte, tha, unë nuk do të arrit shikoj, thotë.
çfarë do të bëj vajza ime, por ti tha vajzën tënde do ta çoje në artet. Tha se unë me dëgjuar e kam që ai nuk është një vend i mirë për vajzat. Ai tha unë po ta kisha si Marietën, tha do të duket më dallonin për dy karakteristika që edhe me kurajë po dija dhe të qëndroja çik. Dhe vërtet ashtu ndodhi, babai nuk më pa asnjëherë në ekran. Në vitin e dytë unë e humba. Erdhan në konkurs, ishin shumë strikte, ishin 124 të rinj që konkuronin me pasion, jo thjesht për të bërë një shkollë, pritej që të dilin përgjigje deri në ngushtë. Unë deri në ngushtë prapë rinja me shpresën që, o Zot, inshallah nuk fitoj. Edhe një herë kam pas tronditje kur pash emrin në listat që dilnin atëherë. E kisha bindje që aktore mund të bësh duke pas dhe një profesion tjetër. Po shkova me mendimin që do të mbaroj një vit dhe do të kaloj përsëri në inxhinierinë e ndërtimit. Mirë po, shtet me rregulla shumë të forta, më thanë, pa mbaruar këtë shkollë që ke nisur, nuk mund të kalosh në anën tjetër. Pra mua më ishte thyer një nga gjërat që kisha thënë me gjithë shpirt, aktore, kur? Mos thuaj kur. Iku një, kisha tre kur, dhe do t'i vazhdojmë si mu përmbysën të treja. Mbaroja shkollë gjithmonë me mendimin që unë do të kthehem në Pogradec, do të punoj te shtëpia e pionerit, pra në Pogradec nuk pretendoja me punu në estradë, dhe do t'i shërbej nënës deri në fund se ka pas nënën të smur. Pra nuk isha menduar kur që mund t'jem një aktore teatrit kombëtar, kinema nuk e shkoja kur në mëndje, me gjithë se në vitin e dytë më kanë kërkuar për të pylli lirisë, mirë pa atere, gjatë viteve të shkollës ka qenë ndaluar qoftë edhe të bënje një kinoprovë. Ma me mëruar në estradën e Pogradecit, kam punuar një komedi shumë të bukur me Mario Ashikun, kam shumë respekt për atë njeri. Edhe në estradë pata një frymë, duke punuar dhe me Marion, një frymë shumë realiste të interpretimit. Mos haroj me estrada në ato vite ka qenë grotesk, ka qenë me shumë grimasa, me shumë teprime, dhe u fut një frymë tjetër, do të thonë, e interpretimit realist në estradë. Kemi pas bërë një konkurs me gjitha estradat e Shqipërisë, dhe për është para ty jam vlerësuar si aktore. Kam marrë një diplomë, por jo se bëra ndonjë çudi, po u quajt thyerja e mënyrës interpretimit në estradë. Kur isha në estradën e Pogradecit, vjen Viktor Gjika, kam respekt për atë njeri shumë, bëjmë fotografi për një kinoprovë të filmit Dollia e Dasmësime. Në pas asaj mua më vjen një telegram të vish për kinoprovë. Vi këtu dhe shkoj për të bërë kinoprovë, regjizor ka qenë Mark Topalaj, nuk e di pse fotografit i bëri Viktor Gjika, nuk e di, s'di. Dhe i takoj, them, kam ardhur për kinoprovën, ata mbeten, s'kishin fillu nga kinoprovat. Me gjitha tha, po pregatisim dekor të thjesht që të bëjmë kinoprovë. Kur këta duke përgatit, vjen Rikard Ljarja. S'kisha fol kur me të. Me gjithse në vitin e parë, studenta i vazhdonte për regji, unë isha në vit të parë për aktore. Por nuk e ka përgjenja të thash në atë natyrën time, ndoshta të gjitha bashkë studentet e mija flisin me ta, unë asë një përshëndetje nuk i kam dhënë. Me gjithë se klishim klasat gati për balë. Pra, nuk e njifsha, thot, po ti çdo këtu? Tha, hajde këtu vajzë, ju sa për qaj doni, tha. Tha, keni qugje telegram? Jo, tha. Telegram në kam qërun, ti do vish me mua. Mbeta, merë të dhoma e grimit. Dhe gjo, thot, ti do të bëj një kino prov. E ledzova skenarin, unë pëlqeu, shumë njerëzor. Vjen Rikardi pas 2 orë, thotë, si të dukë? Mirë, thash. Kishte thirë për rolin e infermieres. Tek filmi, në pyet me borë, ka jetë. Thash, faleminderit, thash, po. Nuk kam nëjë dëshirë dhe qanë, thash, që të aktivizojmë për ka gjë. Jo, thash, do bëjmë kinoprovën, pasaj tha flasim. Shkujdesja që unë nuk isha në një ankth, o do të luaj në filmë, s'ka, kjo më jep të prapa të lishmërini që të isha në raport me kamerën, si kur kisha xhiruar 2-3 filma. Grupi gjithmonë ka qenë shumë aktiv në pjesëmarje në kinoprova. Të gjithë, do më thonë, shifni këshu sy e vesh që a mos përkapim ndonjë talent të ri, ndonjë gjë. Edhe ka qenë operator Ilia Terpini, thotë Rikard, provojmë, thotë, këtë për rolin kryesor, mos e lerë me hikë. Se i thashë mirë, më kinoprova më fojë, bëj, po do të largohem. Mi jep edhe një dialog, do më thonë, që bëjmë një kinoprova me Rikardin për rolin kryesor.
Ky ka qenë takimi i parë me, me Ricardin. Ricardi natyrisht kishte duket këmbulljen e vetë. Ka ardhur deri në Pogradec, sepse atëherë duhet merr një lejë nga sekretari i partisë, a është në rregull kjo vajzë me biografi, ka bërë vizitën e parë në shtëpinë tonë, do të thonë gjithmonë i prekupuar që unë të merr një pjesë në, në filmin e tij. Kështu filloi filmi. Ua, çfarë bore. Në ambient të tilla njeriu bëhet më i fortë. A do t'jemi t'lundur këtu do një këtë? Këtë dyshim është i turpshëm. I turpshëm. Që ditërish në djesia e Ricardit që atë ditë në për kino studio, mu një fëmi i përdore, se isha vetëm 22 vjeç. Që më shtërngon të fort, a e dora ti e fort, që mos ikë, dhe më thëne kap, a unë këtu dhe mos më largohet një kundi tjetër, mos e kap. Dikush, ka që një mardhënje shumë e bukur, shumë e sinqert, pa shumë fjalë, sepse gjirimet e filmit dihet janë bërë në Biz, me një grup aktorë është fantastik në marrëdhënie, që ishin nga Shkodra të gjithë. Bora është e bukur, ka romantik, poezi. Vështirësi, mërzi, këtë deshet të është. Tamam, kurse ti po të njëti në avaz? Marrëdhënia jonë kishte avancuar, por nuk hapeshim, se nuk jemi në ditët sot. Dhe unë rendrojtur deri kusman ma. Shokët e ti që i thonë, Ricardo, mos e lërë të ti kjo vajzë. Dhe i që është, sepse ne... Romantike, poetike. Entuziaste. Kur erdhëm në Tiranë, nuk jam ndjerë ashtu si në Bizë, me thënë drejtën e shpirtit. Isha dorëzuar para një ndjenje të sinqertë, por në Tiranë e kuptova me kë kisha të bëja. Pra, pothuajse kurrin e dytë, me aktor, nuk do të martohem kurrë. Nuk është e lehtë të kesh bashkëshor të aktorë. Bashkëshorët aktore, le ta thonë aktorët. Dhe sidomos me Ricardin, që ka qenë në kulmin e suksesit vetë, kur u njofëm bashkë, unë isha 22, ka qenë 34 vjeç, nga Pogradeci, s'kisha mendu kur t'jem aktore, s'kisha mendu kur mu lidh me një aktor. Nga një natyrë njëre këtë kurur, unë u bëra 10 fishe të kurur. 10 fishe vetë kontrolume. Dhe shpesh kam dash të rrishem, me thonë drejten. Të rrishem nga kjo marrëdhënie. Jo se nuk e doja, po nuk ndjesha e fuqishme ta përballoja. Jo raport me Ricardin asnjëherë, po në raport me rrethin. Pas filmit në Pyet me Borë ka jetë, me njëherë pata dy propozime, dy skenar. Skenari filmit Vajzat me Kordelet Kuqe dhe Koncert 36. Më ngacmoj shumë tepër Vajzat me Kordelet Kuqe dhe nuk gabova. Ishte ma afër meje. Kurse te Koncert 36, vërtet Manu Shaqe është e prerë për atë rol dhe e kanë zjerë shkëlqyeshëm. Pra, këto gjykimet me objektivitet i bëjnë mirë dhe filmit dhe aktorit. Qashko, fjongo, si që shetë. Po të ashtë ne po flasëm për luftën kundër fashizmit, edhe kja është tjetër gjë. Vi si parla in italiano! Jo dini shumë mirë Shqipen, signorina Mancini. Gjithmonë kam pas dëshirë që të ketë atë realizmin e kësaj moshe që papritur dha një detyrë kaq e madhe dhe kaq e shenjë në jetë, do të thonë të kesh përgjegjësinë e dheut, do thosh ku kaq thellë, po në mënyrë të sinqertë jam përpjekur, do të thonë ti mendoj. Kam pëlqyer shumë skena nga ato, po sidomos ruaj disa kujtime te kinemaja. Kaq u bën në mënyrë realiste sa pastaj nuk po ndalonin dot më. Shiagurate. Bibele. Miserabile. Vajzat u kapën me njëra tjetërën dhe bërtiste zini stop, stop, dhe pasaj kaloj dhe më në qeshej, është mjafton një shkëndi dhe këto nuk i ndaloke dot në zënjen e tyre. Ka qenë një vështirë, se mos haro janë gjithmonë masa figurantash, sa shumë karaktere ka aty, që janë vajzat të reja, thash, nga, të marra nga gjimnazi, por ka që këmgullje dhe seriozitet kishte në atë kohë në punën e zgjedhjes së aktorve, mund t'jem bërë, nuk e di, me qindra foto në për tërë gjimnazet e Tiranës. Janë gjetë një harmoni karakteresh që se cila të zinte vëndin e vetë. Bëjë një punë kolosale në përzgjedhjen e karaktereve. Se pak të harmoni, pak të ngjyrosje nga mrapa, nuk do të kishte atë realizm që ka ai film. Atë mund them me sinqeritet që nuk kishte ndërhyrje. Jo e bie drejtorit në masë, jo e bie këti ministri, jo i biri këti, absolutisht.
nuk e haroj kur që albumin e fotografive, me që këtu bëj fjalë për shkollën pedagogjike, kanë ardhe, kanë parë deri emrat që ishin lartë fare, angjasoj në këto me personajet të cilat ne duam të sjellim në këtë film, pra një kujdes i jashtëzakonshëm që ajo që donin të thonin me anë të filmit të çojë deri në fund, jo thjesht për ideologji. Pra, kinemaja ka pas një vëmendje të veçantë, sepse ishte një ushqim shpirtëror i kohës. Ç'mund ta thoni për këtë? Nuk di asgjë. Skena më e bukur ka qenë e pushkatimit. Kur bëm dublin e parë, kam qenë shumë realiste. Sa të shkoka jeta. Kur të shoh kështu, më duket sikur jam në klasën e parë. Kur u lidha për herë të parë me Lvizin, preva gëshetat që dukesha më e rritur. Teuta me Sandrën më kritikuan kur u takuam në mbledhjen e parë. Po tani ku do të jenë ballë? Duke menduar atë rrethan, ai të veçan, 17 vjeç tash, po të futin të pushkatojnë. Nuk e di se cili do të dridhej, sa do ta doja dheun, sa do ta. Dhe nuk e di, kam pas do thon më ridhni lotët, shumë ridhni. U xhirua, ishte shumë e bukur. Sot gëzimi, faleminderit e dashur, po të bëjmë thot një dubël tash që ta montojmë. Pra, ndalohej që heroi të qante. Kjo ishte realizmi socialist. Pastaj dash pak forcë vetes, u bë dubli që është në montim. Se në përgjithësi kam qenë aktore maksimumi 2 dubla, i treti kur është bërë ka qenë shumë. Do të thënë, e kisha shumë të theksuar përgatitjen, sqarimet para se të hynja në kamera dhe pastaj në xhirim kam pas shumë të lehtë që të realizoj kërkesën e regjisorit me një ose 2 dubla. Pra harxoja më shumë energji jashtë kameras. Ajo, në qovë se do të mendonte i 17 vjeçare që dhe po më pushkatoj, nuk do të ishte aq e fort. Ka dominuar forca, pa ka bërë atë veprim. Është ajo e vërteta që ne kemi montuar në film. Pavarësisht se mua si natyrë mund të më pëlqente ajo me atë dobësin që po mbiste jetën në moshën më të bukur të saj. Vitet e para të viteve 90 filluan të gjykojnë vetëm anën ideore që përshonte filmi, por po të vesh këtë që them, në rrethana të ndryshme, idealizmi gjithmonë ka një fytyrë, ka një sakrificë të veçantë, del mbi veten dhe del fort dhe del me tëra emocionet që ka brenda vetes. Ndryshe nuk quhesh idealist. Pra, ata që luftuan për këtë Shqipëri, për ta çirë, për ta shu, ishin idealist. Mos i gjykoj me çfarë erdhi nga mbrapa. Pas të filmi, pranova. Pranova që t'jem gruaj e Ricardit, fejesa, martesa. Ricardi nuk ardha si erë në shesh zhirimit, nuk e kam dasht, kisha një le kontrakcioni, asë në premierat e teatri, të jo të lutem se jam me lirë këshu. Si jam, por ajo që ne diskutonim bas një këthimi nga zhirimi, bas asaj puqeshim në shije artistike, kjo ka qenë një ndimes direkte e indirekte në të gjitha format. Pas martesës, ngjarja më e bukur që erdhi në jetë Lorena, vajza jon, natyrisht kushtet e një gruaje aktore kanë qenë shumë të vështira. Dhe po ti vesh re, unë kam një ndryshim të jashtëzakonshëm në portretin tim fizik. Pra, një lodhje, një stërmundim, me orar, pa orar, gjithçka do ta bëje vetë. Dhe te filmi kur po xhiroj një film, unë kam pas Lorenën thjesht 5 muajshe. Pra një grua e lodhur nga lindja e fëmijës, nga detyrat e tjera familjare, nëna, baba, të Ricardit. Kur të vi karroca, do të lajmëroj shokët më një herë. Mirë që jemi nga fundi, se Genci zbëhet më përpun. Po mbaron filmi dhe nuk e di si do ndahem prej tij. Genci, kjo nuk është e vërtetë. Ti mos u mërzit fare. Se kushta që këtë projekt e ka bërë Liliana. Vetëm ta shikoje Gencin si krenoi me ty. 18 dubël 1. Ky ishte bashkëpunimi im i parë me Gjanfize Keko. Nuk e di, po me atë gruaj jemi marrë vesh që në momentet e para. Një gruaj rrallë, një regjizore krejt e veçantë në punën me fëmijët. Kemi diskutu gjatë për gjithë shka. Shumë bukur dinte ta zbërthente psikologjinë e fëmijës. Genci, çfarë ke më gjanë? Dy raporte kam pas bukur një jetë gjithmonë. Fëmijët i kam dashë shumë dhe pleqtë.
duke t'i lidh një gjë këto dy moshë. Me moshën e mesme kam ndenjë qikë gjithmonë me rezerva. Po burit, nuk të zëmëroj që vetën ka shumë dit në shëbim ti? Po më pare dhe mërzitej. Po pëse? Po sepse kur ikja unë, ati duhet me re dhe me shtëpin edhe me fëmijët. Ai film ka ngrohë shumë. Dhe, çuditërisht, ai problem social, unë e kam thënë gjithmonë që atëherë pas premierave ne bëni biseda në përshkolla ku naftoni në ndërmarje ndryshme, e thoja pavarësisht nga rrethanat, gjithmonë do të qëndroj ky problem. Fëmia e ka dramën kur një çift nuk i ecën mirë. Prandaj më pëlqenin këto temat njerëzore, i kam pas për zemër gjithmonë. Pra u krijua një marrëdhënie shumë e bukur me regjizoren, që ajo donte pasaj ta çfrytëzonte edhe në një film tjetër te një vonesë e vogël. Në fund të erdhët, ë? Pse vështirësitë me të qartë kalojnë? Po ngulin gjithsa ta çojnë punën në fund. Faleminderit. Ta më që të gjetëm në fund. Unë jam akoma me gëzuar që erdhë. Po të mos vini, unë do të mërzitesha shumë. Gëzuar pesë më shose. Kjo është dhurata më e bukur që më keni bërë. Mësuesja vërtet ka vetëm skenën e fundit. Mendo, tash ishe mësuar me role kryesore, pa pritur propozoj dhe të një skenë. Më bindi, se thonë dhe Marieta, unë bëj një film të tërë që këta fëmi do të takojnë momentin e fundit mësuesen. Po su punua për këtë fytyrë që tjetë një mësuese që i donë sinqerisht fëmijët, unë kote bëj filmin. Unë jam vërkacak mësuese, dhe se të kthehesh në rrugë. Po unë nuk do ta përsëris më këtë. Tani që e ke kuptuar gabimin, unë jam e sigur se zë ta përsërisesh më. Ti vojsa nuk do të kthehesh më që. Po pse? Qarkori ka vendosur që ti të hidhesh një ilegalitet plot. Se më duket. Nuk do kthehem më në shtëpi. Më duket sigur e harruam me mratan. Ti e shikon mirë se ç'po ndodh për ditë. I shikohet si po luftojnë me burra e gra. Te rruga e lirisë ka qenë bashkëpunimi im i parë me Esat Mesliun. Natyrisht ai është një film me përmasa e çik të gjëra dhe me shumë personazhe dhe në rrethana të ndryshme. Natyrisht nuk kisha atë impaktin që kisha pasur me filmat që kisha realizuar deri atëherë. Të bëja gjellën, të kujdesesha për fëmijët, të tejkorosja këmishët dhe ti të ishe i kënaqur dhe i lumtur, kështu ë? Të qenurit komode, të qenurit e saktë në atë që bën, ishte shkëndija e parë që ne me Esat Mesliun do të kishim pasaj bashkëpunimin tonë më të mirë. U përpoqja, do më nga eksperienca ta bëja saktë atë që kam bërë, por varet dhe çfarë vendi zë roli në skenar. Kështu që unë aty jam një aktor e saktë në atë që më është kërkuar. Ma shkoni shumë thellë, a? Mirë, mami, mirë. Dëgjove ti. Andi. Ato shkojnë shumë thellë, nuk lihen vetë. Kur fillon me shajë, s'din me lujt me atë. Mirë, mirë. Ja u ngrita. Për ty do të jem shoqe, grua. Po për Bledin. Për të ta mendosh vetën si na. Mirë, do të arrit ta kuptoj ai këtë gjë. Çunat si ti hyn më njëherë në zemër. Ata që ramanti kam shumë inat. Mos e qërto me për para me. Më goditi si rol, e ndjeva shumë afër meje si natyrë, por nuk ishte gjithë shka e plot që në variantin e parë. Me shpresa vreton që ishte skenaristja, ne kemi folur gjatë e gjatë. Unë e përcil një shpresën deri tek shpia se është në rrugë të kavajës, unë jam të Mislimshyri, ajo më përcil të mua deri tek Mislimshyri, pastaj edhe një herë. Pra, një diskutim shumë i gjatë për të qenë të saktë në çdo lloj detaj, të njëjtat biseda edhe me Albert Xholin, regjizorin. Po ky libër është shkruar shumë kohë më parë. Edhe unë i kam inat njërë katë e këqia. Si, ka njërë katë e mira? Ka qenë do në roli parë që kam bërë me Timo Flokon. E gjetëm veten mirë me njëri tjetëri. Kam pas shumë emocione në skenat veçanta, sepse përveç kohës në të cilën gjiroheshin që nuk ka përzej një ca kufi, ishte edhe vetë marrëdhënia e kësaj vajze. Thash kjo, nuk ishte natyrë e lirë. Prandaj në qose në vajtjen për herë të parë në shtëpi, u vërtet kisha atë ndroje edhe si aktore në raport me një kolegë. Pra nuk ishte se unë mund të apërqafoja Timon si doja dhe para kameras do të isha një kontraksion. Ashtu isha dhe një jetë. Ka arroj kur i kam zirë grupin, një ardili, dhe shë ta bëjta mamë këtë, se do thë një përqafim më duke i ka përzimi madhë. Edhe ka qenë shumë i bukur, me shumë emocion, filluam pyetjet e puthi se puthi, nuk shputhur.
mos na gjykojnë që ne kemi xhiruar ndryshe nga rrethanat të cilat kemi jetuar. Ky ka qenë realizmi asaj kohe. Një prekje dore ishte gjë e madhe. Babin kërkon. Ja. Erdha për ty. Ka qenë një marrëdhënie e veçantë me djalin e vogël. Unë duke ditë këtë dobësi që kisha si natyrë që po t'i flisja një fëmija, i do t'afroje shumë shpejt me mua. Atëherë vendosa me djalin që luan rolin kryesor, unë të mos flas fare, të mos komunikoj. Sepse ai nuk ishte aktor dhe nuk do ta ndante dot këtë marrëdhënie që Marietën e dua, po tash i duhet bëj sikur se dua. Dhe i kam ndenjë një indiferent gjatë gjithë kohës xhirimit, deri në momentin që erdhi në finale. Atë që thashë për filmin kur po xhiroj një film, e them shumë më të nënvizuar për filmin Fillimi i vështirë. Dhe kam pas historira nga më të ndryshmet që kanë kapur në rrugë dhe kanë thënë, kam bërë një zgjedhje të tillë Marieta në jetën time dhe jam ndjerë po kështu nëse. Natyrisht kjo punë kaq me pasion u shpërblye. Jam vlerësuar me kupën e festivalit, po natyrisht atëherë konkurimi ishte shumë sekret. Janë ndarë çmimet në sallën e operas dhe baletin, pallatin e kulturës. Përsëri isha me Ricardin pranë, se në kupën e parë që kam marrë në festivalin e 8 me vajzat me kordelet kuqe, unë nuk pranova të shkoj. Tisha Ricardit nuk mundem, nuk ndeshem dot me tërë ata ambient artistik, dhe kemi shkuar, kemi ngrënë një dark të 15 kaçi, ma sollën nga mrapa kupën, pra ka që kontraktume isha në fillim, prap me kontraktume në kupën e dytë, dhe kur përmëndi jemi në Marieta Aljar, thështë do bie, nuk dari do deri në skenë. Do thëmë një emocion shumë i bukur, për shumë i sinqert. Pas taj përsërishim partner me Timo Flokon, patëm një bashkëpunim të bukur tek rrëthimi i vogël. A e kupton pozitën tim? E kuptoj, si se kuptoj. Po ti e kupton pozitën e tyre. Bathja në fshatë, mjaftë në bajtë në qytetë. A u mama dhe ti një avaske. Aty më shumë se sa kënaqësit e rolit, që pavarësisht ndimon në të tërën e filmit, ne kemi kaluar shumë bukur si një trup aktore. Unë në përgjithësi me të gjitha grupet e xhirimit kam pas dëshirë të kem një atmosferë të bukur krijimi. Aty është çelësi që ajo çfarë bën për ekranin do të jetë mirë. Ky ansambël ka bërë që ato filma e sot e kësaj dite të kenë atë vlerë. Pra, ka qenë shpirti një grupi të tërë që derdhej në ekran. Nuk ka qenë merit vetë me Maritës, apo e partnerit. Edhe një qindë vajzë. Gëzuar. Do drejka, po shdo darë, do ahë të gjithë në tavolin bashkë. Do pregatisja dhe tavat me peshë. Do bëja dhe nëjë lakror t'ja uqoja. Do t'ju gjeja dhe shise verë prej po gradecit. Dhe në për rrugët kur kam ecur, s'do ndihet kolla i me ta. Por kur e shofë sot filmin, thëmë, ne ngritëm probleme për ca rëshvete të vogla. Sot, ndryshe nga ato filma që përmënda me temë shoqërore, ajo duket qesharake. Pra, në një sistem ku edhe rëshvetimi vogël përpiqet mos ekzistonte, tashti, pika, pika. Nuk e diti që ligji dënon një lloj, si ato që jep rëshvetet, edhe të qime. Do bëhet rreth një javë që më duket sikur nuk të kam njohur kurrë. Ne duhet të harrojmë çfarë kemi qenë këto dy vite. Nuk duhet të kishe takuar! Me gjithë se e bërë gazetar i njohur, përsëri ke mbetur ai që ke qenë, i ndrojtur. Telefoni më gjezim ka pëlqyer si skenar me atë mesajë njerëzor që ka brënda. Naturisht e di që ka momente që aktori nga njerë ndihet vështirë në filmin e 10 dhe jo më të parin. Do shta mënyra si punon një regjizor një tjetër, pra, ai mund të jetë shumë mirë, por jo çdo aktor ndihet rehat me çdo lloj regjizori. Mund të të kontraktoj dhe një kërkesë thjeshtë aty. Për shembull, ndihesha keq në kërkesat strikte, ata i kishin shumë sakta regjizorët. Por unë si aktore isha tjetër natyrë. Unë jam e sigurt se sikur të lutesha për diçka, si dikur atëherë kur ne ishim student, ti do të më plotësoje dëshirën. Megjithatë, ata e bën punën e vet deri në fund pavarësisht nga ndonjë vështirësi që mund të kem ndier unë. Është invalid e luftë.
Këtu nuk flitet për një kujtes të shkatë, po për një kujtes të dëmë tua. Margarita, shpatu! Smundja e saj nuk është e një. Ku është të rrethu? Këtu. Shkrua emrin tëndë. Natyrisht më ka befasuar, do thënë Diana Çuli me atë skenar që ka shkruar. Jam tronditur që në leximin e skenarit, por ka qenë një punë vërtet shumë profesionale dhe shumë e vështirë. Që te prerja e flokëve, se në shumë filma mua më shpërdor parukë dhe nuk dallohen kuasi, që te mënyra raporti im me anën e jashme, do thënë me pasqyrën që duaj të zbehej në atë, njohuri tepër të thella për jetën në këto kampet e përqendrimit që ne pak dinim atëherë. Njohuri shumë të thella për këtë smundje psikike që mund të fitoj të një person me këto rrethana. Kam shkuar shpesh në spital. Natyrisht kemi pas diskutime të vazhdueshme, qoftë me Dianën, qoftë me Esat Mysliun. Xhiroi një film për një atmosferë fare të panjohur për spektatorin. Dhe duke sikur gjithçka ishte tepër e ekzagjeruar. Unë edhe sot pas kësaj viteve, kur shoh materiale për kampin e përqendrimit të tërë, them, ne pak pas kemi bërë. Nuk e haroj kur, kur drejtor ka qenë Viktor Gjika, regjisori Viktor Gjika, kur erdi dhe na gjenë duke xhiruar skenën e torturës me drita. Bile Buzqeshi, tha me këtë, tha do t'ju mbushni mendjen ju që është bërë një tortur për këtë person, edhe vazhdoj të bisedonte si po shkojnë xhirime, si sa jeni bërë, se plani ishte në radh të parë. Nuk kaloj as 20 minuta, ika, tha se po më dhem koka. Jo, i tha shëri, do të ne jemi thjesht në një xhirim, që nuk po vazhdojmë në kohë reale se sa është torturuar kjo vajzë, dhe ti po ikën se dhem koka. Nuk e harroj kur zhgjiruar skena elektroshokut. Ata që kanë qenë prezent gjatë të xhirimit, ikën dhe kanë ngel vetëm tre veta. Nuk mundem, i tha. Unë s'kisha pa një jetimin se si bëhet elektroshoku. Çuditërisht e kanë bërë sakt ata që kanë parë dhe që kanë parë elektroshok. Kanë qenë shumë të vështira skenat e spitalit. Unë rria gjithmonë në sheshin e xhirimit veçan, nuk komunikoja me të tjerët. Në momentin që ti komunikon, syri jot ka jetë, ka një mendim, ka një ndjenjë, ka një reagim, kurse kjo ishte me torturat që ishin bërë, ishte akull në gjithçka. Dhe kisha zgjidhur kështu një pundore, dhe atë për të dominuar ana mekanike e mënyrës të jetuarit, bile nuk e haroj kur ka ardhur shefi pavionit të psikiatris në Sor Polimeri dhe njifeshim familjarisht, apo Marietën s'po shoh ku është. Ai mua më kishte përballë dhe nuk më dallonte. Pra transformim shumë i madh sepse Grimi aty ka bërë një punë të shkëlqyer. Dashamir Turku, një skenë që më ka mbetur përsëri me rak edhe që ishte brenda kësaj që deri këtu na lejohet dhe më tutje jo. Skena kur një moment dhe këto njerëz ishin debulohen që ka merr mira gjatë në tetë kampi përqendrimit pasi kanë parë dhe atë motor, se motor bësh në kampin e përqendrimit, motorin e tyre që mbytet, nuk reziston. Edhe kjo ka një moment debulese dhe është e pranueshme. Kemi bërë një dubël shumë të bukur me Mirën, që edhe unë kam qarë, e kam rrafat e që të mos qante, jemi përqafuar bashkë, nuk e ditë, ka qenë shumë të rënditëse, por u shkurtua se nuk lejohej. Jenë shkurtuar skenat të mëdhaja të torturave, se u bë, do të thënë, në kinostudio dhe nuk ka rriti të qojë deri në fund, që ata ishin pjesëtarë të xhirimeve. Pra është shkurtuar shumë skena tortura, shumë gjëra, për ta bërë të pranueshëm që të shkonte filmi deri te spektatori. Të pëlqen? Shumë. Merë, është për ty. Nuk beti një film në kuti, e pati atë impaktin, do më thënë që ku mund të arri njeriu për njeriu. Do më thënë, bi kampet e përqendrimit, edhe sot e kësaj dite, në shoqërinë njerëzore, nuk ka gjë më të rëndë. Edhe simbolikën e ka shumë të bukur, forcën e dashurisë, çfarë mund të bëjë dashuria? Pra një njeri që nga egërësia kafshërore i hoqën gjën më të shenjtë, haroi dhe emrin e vet simbolikisht, kjo dashuri e vllajt, e nusës të vllajt, e mbesës, arriti ti sjellë edhe njerë, ti zgjoj fillin e kujtesës. Gjithçka,
Po u xhirua me dashuri do të reflektoj në ekran. Po u punua me dashuri do të reflektoj. Po pati dashuri një familje do të qëndroje fort, do të përballoj çdo lloj vështirësie. Pra, ne kemi dhënë ato filma që mund ta kenë pas dekorin të kohës në cilin janë xhiruar e tëra, por mesazhet kanë qenë shumë të thella dhe shumë njerëzore. Margarita! Kjo vështirësie e filmit Rreth i kujtesës, që ka pas xhirime shumë të gjata, shumë të vështira, u shpërblye. Domethënë, ka qenë festival i filmit, por ne xhironim me filmin Vitet e pritjes në Gjirokastër. Dhe natyrisht plani ishte shumë i ngjeshur, këtë radhë nuk më lejoi të merr një pjesë në festival se duhej të mbaronim xhirimet në kohë. Jepeshin në lajmet atëherë, gjithmonë kush ishte fitues, jep fitues i filmit, regjizori më i mirë, aktori më i mirë, dhe në fund kur ka thënë Marita Liarja, nuk e di, po ka bërtit grupi, se paka shumë ishin ndoshta i njëjti grup që kishin qenë te Rreth i kujtesës, shumë më e bukur se sa kur kam qenë në sallë midis e veshur ose me një emocion kështu për të dukur bukur. Sa e dimshme është të kthesh pas kaq vjetësh, të gjesh shtëpinë të shkret, mes këtyre maleve ku ka vetëm mirë vëllaku. Kështu ka qenë shkruar për të gjithë. Vitet e pritjes ka qenë një skenar shumë i bukur, shumë njerëzor. Me mua bëni çfarë të doni, se u kam zënderën miku mosha. Po me Helenën jo. Nuk ju le të bëni pazar me fatin e saj. Në ato vite unë nuk gjeja dot se isha natyrë kështu e aktores që gërmonja me gjithë një fakt në... Dhe po Gradeci ka pas para çlirimit emigracion shumë të madh në Amerikë. Dhe shkoja me kërkua, të kërkoja dikë që të mjepte një emocion të gjallë. Me zi gjeta vetëm një plakë, do në 80 vjeqe. Të marim për burat sa njerës të panjohur. Ti s'kemi shkëmbyer kur as një fjallë. Edhe aty jam djerë vështirë në skenat e shpërthimit. Unë i kam dashë për shumë më të brëndshme. Jo në thjesht në shpërthimin si e shkatëron një djegje në tëra. Dhe për eshtë parë mund të kemë për shumë dubla aty të skena e djegjes, po ja që ndonë dhe kështë. Pati im që aqë kurnac me mua se mësoli vetëm disa ditë lumëtur. Dhe ato mi dërgoj me fotografin e njeriu, që kush e disë kur ka vdekur. Ose për shumë ojqë skena që ishte me bukura. Personazhi i kësaj në fund, kur merë vesh që me të është bërë një lojë në fatin e jetës së saj, ajo idhet nga shkëmbi dhe vritet. Ishte ko akoma nuk lejoj vetë vrasja. Dhe lihet kështu pak simbolike që ajo del jashtë kamerës. Gjithmonë filmi është vepër e regjizorit, por çuditërisht ai filmi rezistoi temës cilën mori përsipër ta thonte. Ai skenar arriti me realizëm të sjellë domethënë gjërat që pavarësisht të përkthyera nga rrethana të tjera, edhe sot e kësaj dite ti ke drama nga më të ndryshmet nga emigracioni. Sa familje janë ndarë, sa ëndra janë prishur, sa vajza pse sot ti ke vajza që nisën në Amerikë, dhe ajo fejohet me një Facebook apo me një telefonatë, me një... Prapë njësoj është rështimi, që në siga se si u përdorë. Edhe sot, pavarësisht e përcjell me avion, se përcjell me avion, të përcjell është djalin e vetëm, ma ta në oqeanit, të umbësh atë marrëdhënie, atë komunikimin e përditshëm, është njësoj, një fjalë mbetet, emigracion. Lutem një Zotin t'ju bëj të fortë. Gjithë këto që folëm ishin para viteve 90. I pritëm vitet 90 me një idealizëm, do të thënë një ndryshim, dhe ne ku e prisnim ndryshimin? Ne donim të njëjtin aktivizim, por donim që atë i thash në qoftë se na e shequr një skena, na e shequr lotja të tëra, të kishim një liri të plotë të mendimit. Kjo është e lidhur edhe me atë se si reaguan artistët në vitet 90. Edhe një prej tyre edhe unë. Pra, prisnim një liri artistike, prisnim një liri mendimi. Asnjë artist nuk u aktivizua që të përmirësonte jetën e vetë ekonomike. Ne u përfshim në një kuadër idealizmi kështu të pamas. Do të thonë, nëse do të na pyesin ne në ato vite, ne për 5 vjet e kishim çuar Shqipërinë në Europë. Asnjë do ta mendonte që pas 25 vjet ne të mendojmë jemi apo nuk jemi në Europë. Por idealizmi ka rrisjet e veta, atë që dikush do ta përdori atë idealizmin tënd për interesat e veta që s'kan asnjë lidhje me idealizmin, sidomos të gjithë artistëve, të gjithëve. Pavarësisht nga natyra e njërit, njëri më aktiv, tjetri më i tërhequr, asnjëri nuk ndenjë, domethënë shpirtërisht inaktiv në vitet 90. Dhe asnjëri nuk mendoi që mund të kishte një zhgënjim nga
që do të vini nga mëra. Prandaj, unë sot e kësaj dite i respektoj dhe shumë më tepër ata që kanë marrë pjesë në luftën nacionale shqiptare. E besoj totalisht idealizmin e tyre, pavarësisht çfarë erdhi nga mrapa. Unë njërë për vete nuk e kam menduar kur që do të kemi kaq pak aktivizim dhe kaq pak kohë për të thelluar këtë mesazh njerëzor. Pra, u hoqa e mënyre të punuarit para viteve 90, nuk u thellua kjo liria e mendimit, u kufizua buxheti shtetëror, dhe ne nuk po e kuptonim kur do të na realizoheshin ato ëndra të cilat i kishim mbajtur të fshehura. Noi abbiamo gli occhi per vedere. Ne kemi syt për të parë. E poi abbiamo le orecchie per ascoltare. Dhe pastaj kemi veshët për të dëgjuar. A che cosa ci servono questi piedi? Kur kam xhiruar me l'Amerikën, prerë parë jam ndesh me formën e re të xhirimit. Than Mariet, këtu nuk e të drejt flasër, që të ri kamera këtu apo të thuash të batut, Piro Milkani. Mos fol, tha, se dini natyrën time të praktive dhe në batut në tjetërit e... Mirë, thash, në rego. Mdenja, 5 minuta, 10. Nuk shkon të batuta. I them Mikele Placidos. I them, kjo është më mirë, thë, falemnerit. Pra, ne i kishim marrë tabu gjërat kur ata mund t'i kishim njësoj si ne. Ajo që unë e quaja nuk e kam natyrë prej artistë, i të parin që kam ndesh aktor thuaj, Mikele Placido, ishte tepër njerëzor. Nuk e haroj kur, ka qarë, kur gjitha të figurante që ne kishi, kur pini një qaj me ngjyrë, ajo ishte ushqimi të torve që do të rinim në xhirim. Kjo ka qënë vitet 90. Ose ato gra që rinin aty për një 5.000 lekë të vjetra, dita e xhirimit, dhe i prisnin burat që kishin pirë të klubi, për t'ja u marrë dhe atë 5.000 lekësh. Dhe aji që harron të se për Sharoli kishtë artë, po u trondit. Pra mos harrojmë, themin e Lameri ka nëzirë realitetin, nuk u kanë sajuar asë gjë. Ashtu ka qenë aji ambient i gjirimit, ashtu kanë qenë ato gra pas një grim, dhe kjo ka qenë pra pas kena e tyre. Jo që s'kishim buk me vete, por ky që thoshte ju lutem, jepi një diçka të pipa të vazhdoj gjirimi, se s'mundan. Pari film që kam xhiruar dhe pas viteve 90 ishte filmi Nata. Këtu filluan të lkunden këto raportet. Pra, u prish balanca e asaj atmosfere që ne bënim, që diskutonim shumë për dialogun e tërë. Kaluam mirë si atmosferë, si aktor, kemi xhiruar në Durrës, po shumë gjëra filluan të humbej masa, të humbej linja kryesore, njëri kërkonte sa do shpërblehem unë, filloi leku, nuk e di se harroj për herë të parë kam shkuar me Esat Misliun që të kërkonim sponsorizime, trokitëm në një derë biznesmeni, nuk e kam djerë vetën më të fyër një jetën time, një njeri me tavolinat më dhaja, me luks, që e sheferë dhe në këta lipsarët të në kërkojnë legë për film, trokitëm dhe në një derë tjetër akoma, e ndjeja vetëm kej dhe i thashën, gjatë lutëm Esat. Unë do të bëjë rolin pas një legë, nuk mundëm do të trokasme në asë një zyrë. Dhe vërtet, a i ka qenë në 1995, nuk kam trokitur në asë një zyrë për sponsorizim për këto 20 vjetë. Dhe nuk jam penduar kur. Dhe vazhdoj të qëndroj me parimin, në qovë se do të mëruaj prapë zotin, ndoj një shansë për ekrane, se atë kam debulesën time, do të pranoja pas një lojë shpërblimi. Sot është natë e shenjë dhe të gjithë jemi në mbrojtit Jezusit. O, Zot! O, Zot, më shironë. O, Zot, në dimonë të gjemë rrugën tënde, o, Zot, i matë rrugën që kemi humër, o, Zot. Nuk jam penduar dhe i harrojmë të gjitha ato vështirësi që kemi pasur në ditët e xhirimit, në mos pasje në një bluzet përshtatshme për xhirim, në mos pasje në një portreti, po të nashikosht të gjithë jemi të lodhur nga keq ushtyrja më tëra, por e quajmë shans të madhë të zbërthesh shpirtin në ekran. Nuk të vje kollaj kjo shans. Është fat. Edhe unë në qo se kam gjetë një copë vënd në ekran, këtu e quaj, jam natyrë tepër aktive, jam natyrë tepër ndjeshme, po nuk jetove intensivisht, po nuk ka akumulove në shpirtin tënë, nuk e qatë të zbrazësh në momenti që ty të vjen shansi i kameras. Gjë që për shumë tashti, u mund të kemë bluza, mund të jemë ushqyer mirë, në momenti që nuk më vjen një shans për të përquar një mesaj tepër njerëzor në ekran,
nuk ndjen peshman që se jam aktivizuar. Unë ju dua të gjithave. Nuk ma bën zemra të themi që kush do në ti këtë largohet që tani. Por ju them, Zotë ju bekoft. Aktivizimin kinema më ka dhënë, do të thonë edhe gjëra që ndoshta nuk i kisha menduar. Të zëmë që ose ka marrë vlerësimin nga pogradeci imi dashur si qytetare nderi, ishte kjo aktivizim kinema që më dha këtë satisfakcion nuk e kam dashur, më duke si kur merja një përgjegjësimi vete që kur më dha një vlerësim si qytetare nderi në Tiranë, do të thonë njësisë numër 10, ua, thesha që kam bërë dhe gjithë qytetare Tirana, se do, pas kam dhe këtu një vlerë në këtë komunitet. Një vlerësim në një festival të Prishtinës më ka bërë shumë përshtypje, më ftuan dhe më kanë dhënë një çmim të karierës, pra kinemaja mi ka dhënë me bollak, ndoshta më shumë se që kam merituar. Kurse teatri më ka dhënë vetëm të jetuarit në të. Por edhe në teatr, kur arrinim ti filmonin pjesën në televizion, aty unë ndoshta isha më suksesshme se kisha qenë në skenë. Pra kur vinte kamera, ishte më lezhshme me portretin tim dhe unë e çoja deri në fundat emocion që ndoshta nga podiumi i skenës nuk arrinte të shkonte. Ndoshta kisha edhe unë dobësi teknike, përvojësh dhe ajo. Vërtet kam 30 vjet aktore e teatrit kombëtar. Kam bërë role me pasion, natyrisht gjithmonë çfarë do roli dhe në përgjithësi kam pas këto rolet kryesore të dramave kombëtare. I kam bërë me pasion, kam marrë satisfakcion. Midis të dyjave, gjithmonë që mbetem në një dashuri të hapur, mbetem me kineman. Nuk u ambientuam dot me këto rregullat reja. Po kështu edhe Ricardi. Pra ishim mësuar të ishim punëtor të mirë, jo iniciator të mirë. Me gjitha të, unë jam dhe me atë që në qovë se shansi më dha këto gjërat të mrekullushme, njeri u do thot falemnerit sotit. Pra, ka dhe periudat, edhe për çdo aktor, edhe në situatat të tjera. Ka një periud, të vjen shansi, bën gjërat mira, ka një periud heshtje, është dhe kjo një knajsi kjo që po më jepni sot, duke më shpalosur dhe njerë dublat më të bukra të jetësime. Sepse të them të drejtën e pak i hapim në shpi këto kapituj, pra Zënë një vend është një xhep i bukur i fshehur që po s'ta shpërfaqi dikush dhe unë ndoshta pavarësisht festova 60 vjetorin tim në mënyrë shumë thjesht dhe atë shumë originale, duke fikur dhe qirin në mes të detit. Dhe unë kam marrë një vendim me veten që në teatr nuk e ndjej të hypi më në skenë. Do të thënë kam kryer një detyrë administrative, pavarësisht se teatrin kur e kam bërë me gjithë fuqinë e shpirtit. Kam bërë 20 role kryesore. Në qovë se atje kam mundësi që ndroje fort në këtë vendin që marë, është në ekran kjo e thënë, në kinema ndoshta në qovë se është rrujtu nda një shans tjetër se mosha, kur ti di të bësh bilans në jetë, është shumë e bukur tjetë në ekran. Por në qëse, jo për arsye ekonomike, por edhe në qovë se qoftë kjo rëfimi imi fundit në ekran, nuk jam peshman për asnjë gjë. Më ka dhënë shumë kinemaja. Jam natyrë që eci më këmbë dhe takoj njerëz plot. Me një fjalë të bukur që më thotë mëngjes më mshket dita. Mshket dita. Vazhdojnë të shohin, vazhdojnë na vlerësojnë, vazhdojnë na duan. Nuk është pak të duan në jetë. Është shumë. Dhe kjo ka vlerë mbi gjithçka. Nuk është puna ta thuash kështu si posilat, por kur e ndjen dhe kur e ton për ditë thua, pas ka marr gjën më të mirë që ka marr në jetë. Jam shumë besimtare. Faleminderit Zotit për gjithçka. Me dy fëmijë që i dua fort, që ndoshta pas kaq vite them ju kam lënë mangut se që të bësh ato filma, ke lënë diçka mangut në atë përkujdesje. Këtë përpiqem t'i jap me bollëk perlës mbesën time, që siç ka emrin, më ka ardhur si një perlë në jetë. Me Ricardin, domethënë, vazhdoj t'i përkushtohem me dashuri.
E meriton? Pra sa që dira ka jeta, thua, mos ik nga po gradeci, iku një kur. Kur aktore, bësh aktore. Kur burin aktor, merë një aktor. Ose për shumë gjëra që si ke menduar, se këto i mendonje që do t'jenë ndryshe, pa thoi e kur. Këto tjera që si kishe menduar të vinë të tëra një nga një. Tashti në këtë pjesë pas 60 vjeç, ndoshta je ke më forcë të ta komandosh vetë. Shumë faleminderit jetës për gjithçka që më ka dhënë. S'kam pishman asgjë deri sot. Do dalim të blejmë bashkë në përdiqan. Do mbushim çantën plot dhe do ta mbajmë bashkë. Ju e thash, nuk di asgjë. Nuk kam patur lidhje me ta. Çketi, unë do ta lajmëroj babin që të vijë. Jo, jo, do iki, do iki. Si fut, ta lëm xhirimin për gjysmë. Tani që po vjen fundi, s'se më duket. Unë i fola për ty. I kërkova që ai të mos e bëte artikull. Kështu ndodh me të gjithë burrat kur kthehen nga korbeti. Ju martë mira. Tërë këta burra presin për një gruaje. Pa shemrim, doktor. Ma kam suar gentë.